Mirëmëngjesi goca dhe mirë se keni ardhur në një vlog tjetër këtu në kanalin tim. Shumë ftohtë, shikoni pak. Shikoni, ka rënë shumë borë këtu të unë. Po zot edhe, është -4 -5 tani, por ne duhet të dalim pasi pas nesër nisemi për në Shqipëri. S'pajtë nga roca. Edhe unë duhet që të shkoj. Prisni. Doja dalim, Zoj, doja dalim. Unë duhet që të shkoj të blej të marrë ca gjëra që më duhen. Sepse nesër ndoshta do harroj, jo kam punë për t'i paketuar gjërat. Edhe pse kemi fillu me paketimet e këto gjërat, por e dini që mos të harroj ndonjë gjë. Më mirë t'jem e qetë për t'i paketuar nesër, edhe po që se do harroj ndonjë gjë, kam kohë prap nesër për ta marrë. Do me thënë, kam fillu për t'i bërë gati, edhe prandaj është mirë që kështu, se nuk i kam shkruar. Mira ishte që t'i kisha shkruajtur. Po, gjithsesi. Ua, sa borë. Disa makina nuk janë ndezur fare, si për shembull e Ilirit. Sot që ikon punë, erdhe e mori pronari. Kështu, ne tani do ikim, edhe të shohim se ç'a do marrim. Ç'a do marrim në një gjë për Zoin, kështu që ta kem. Do marr na ujë, ta kem me vete, se ushqim do t'i bëj vetë, nuk do ja marr nga ato të gatshme. Do t'i bëj vetë ushqim Zoit. Do marr na i banane, na një gjë. Edhe pse se dia do ikim market, por dalim një herë se s'kemi dal fare, edhe dalim. Edhe pse pak ftohtë, por do mësojmë. Po bie borë, Zoi, filloi bora prap. Nuk duket shumë, por ka filluar. Shikoni? Ua. Filloi bora o dritë. Mirëmëngjesi goca nga dita tjetër, siç mund ta shikoni këtu bora akoma nuk ka shkrirë mirë. Do thoya nuk ka shkrirë fare, sepse ka rënë dje borë sërish. Edhe ne Iliri tani përmundohet inshallah të ndizet makina që të dalim. Ikim, Çka ka? Po kjo? Leshe, kush është kjo? Edhe siç po thoja, do shkojmë për bebelinat e Zoit. Ato gjërat e fundit që kemi për të marrë, por është borë akoma, inshallah në makina në ndesur, po. Inshallah në lëviz në vendi. Jo. Me lëvizi sot po? Po ka shumë borë aty dhe. Së që ato lartë në borë lartë. Po lartë s'ka gjë, se lartë gjitha ka makina. Shteti, s'le policia. Po jo, dhe më janë. Mu s'le policia. Nuk e di. Edhe kështu njerëz. Duhet me ikë me marrë bebelina Zoit, jo se nuk kam bebelina, dhe do i marrë në disa me vete. Në fakt doja t'i merja shumë me vete, se atje në Shqipëri kushtojnë më shumë, thonë, nuk e di, por nuk kemi vend për t'i marrë, edhe do i marrë disa për rrugës. Edhe me qenë se do të shkojmë t'i blejmë tamam. Pastaj një dy gjërat fundit, kam për të skanuar certifikaten e parë të Zoit, ja kam bërë në internet që për udhëtimin e parë, e kam bërë shumë bukur, edhe që ta firmosi edhe piloti kur të shkojmë, bënde një foto Zoi, me si po pres nesër është fluturimi jonë, edhe nuk e di, kam shumë mix ndjenjash, do thoja. Jo vetëm për fluturimin, por edhe për ditëlindjen që po vi, gjithsesi. Për këtë do flasim ditën tjetër, ato ditët. Hej goca, mirëmbrëma. Nuk kam xhiruar fare sot, nuk kam filmuar fare. Sepse kur kam marrë në shtëpi, jam marrë me punët. Edhe siç e dini, nesër nisemi për në Shqipëri. Edhe më duhet që të bëja gjërat e fundit gati. Ne dolëm të tre, nuk pim kafe, thjesht
Se kam këtu tani. Kam printuar certifikatën e parë të fluturimit të Zoit, është bërë shumë e bukur. Edhe do ta mbajmë nesër për ta firmosur edhe ai piloti. Bëj ndonjë foto Zoi me pilotin. Edhe tjetër ç'a bëm. Erdhëm në shtëpi, siç që tha, unë gatova, Zoin e vura në gjumë, mora me punë të tjera, as vetë se mora vesh si iku koha ashtu. Edhe nuk ka mundur ta marr fare as telefonin, as kamerën për të filmuar, sepse doja t'i mbaroja punët shpejt, edhe kur do të filmosh, vonohesh pak. Mbyllëm çantat, valixhen përfundimisht, besoj. I futëm gjitha gjërat, edhe kështu, kaq. Por tani çfarë? Para 1-2 orësh, pata një problem me telefonin që më mërziti në fakt. Nuk e di se ç'a pati telefoni, por i rrinte këto butonat e zërit. Këto nuk rrin në shtypur, thjesht si duket janë shtypur brenda, nuk e di se kuptova se si, por zëri domethënë i rrinte si shtypur, tregonte atë shenjën aty në telefon. I ngriheshe, i uleshe, unë mundohesha ta ngrija, i uleshe, se ç'a pati nuk e di, osa më ka mërzitur. E kemi ndez mba ato butonat, ndezur, nuk e di domethënë, nuk e di se ç'a pati, u mërzita shumë, edhe mos më shprishur fare nga se e shërzunja 2-3 herë. Jo e ka marrë dhe Zoi, e ka rëzu dhe ajo 1-2-3 herë edhe, mos e kanë marrë trut, ku di unë në shkreta. Por ai, se di, do ishte thyrë, besoj, nëse do kishte edhe ndonjë gjë, ai s'është shtyp kështu. Uroj që s'ka gjë serioze, domethënë, se sa i kemi bler, jo për gjë, 1.300.000 lek. Edhe ky ta duhet tani, edhe telefoni, se pak shpenzime kemi tjerë. Nejse, unë u mërzita në fakt, po qaja pak, por nejse, tani më duket se është në rregull. Ndoshta e ka pas nga kasa, ose, ku di unë, nga kasa, kanë ngelur stakuar aty brenda, nuk e kuptoj, nuk e di pse. Edhe kam frikë t'i vendos kasën tani, si ja kam vendosur akoma. Mirë që kam këtë telefon në rezervë. Që e kam marrë në TikTok me bashkëpunim ky Oukitel. Edhe do i shikoj, do i shkarkoj gjitha gjërat i kem edhe këtu, se nuk i dija, do i edhe në Shqipëri nesër me forta, se t'isha këtu, e kisha çu për ta shiku. Edhe në Shqipëri nuk du ta shikoj se kam hallë se mi bëjnë ndonjë gjë, ose thjesht ta kontrollojnë, mbas edhe, po dhe s'du ta hap, që ta hapin. E shikojnë dot ata hapit, kështu nëse e fusin s'ka program, ose kështu që ta shohin, nuk e di. Edhe u mërzita, po tani shqyr është mirë, më duket. Më duket se u rregullu, nuk e di. Edhe kështu bëra punët, se normalisht doja mos ta lëm shtëpinë pa pastër, pa rregullu, pa sistemu. Edhe ne në orën 9 kemi avionin, në orën 9 i Çerek. Në orën 6 duhet të nisemi, në 6, po, në orën 6 do nisemi që t'jemi 1-2 orë përpara, se duhet përpara atje. Edhe me fëmijë është më mirë, se si dihet Zoi, ja, ku di unë, do t'haj, do t'pi, do t'a ndrosh, kështu që është më mirë që t'jesh përpara, të mbarosh punë. Do të çojmë 1-2 orë përpara nesër, po, sonde bie që s'kam gjumë, se ose të shkoj të fleta një fare, po s'kam gjumë tani. Zoi do më qoj, kështu që i bie që të qojmë nga ora 4. Do qojmë në orën 3. Do qojmë në orën 4, do t'i bëj ushqimin Zoit, që do i marrë me vete, se s'do ja bëj që tani, unë s'do t'ja bëj që tani. Do i bëj ushqimin Zoit, jo gjërat e fundit. Jo do rregulloj pak në t'i drejtoj pak flokët, po thuj se ashtu i kam, se tharsja mi drejton goxha. Se për të lyer, nuk besoj se lyhem, se me fëmijë vogël do jem shumë kontakt afër me Zoin, edhe do bëhet ajo gjithë krem, gjithë pudër, edhe nuk dua, thjesht
ti drejtoj çik flokët, por lyva vetëm qërpikët. Po, qërpikët ndoshta. Edhe ne nuk do marrim karrocë sepse ka nipi kunatës edhe nuk do marrim karrocë. Nuk do ngarkojmë me ato karrocën. Edhe kështu njerëz, goca, dita sot ka qenë vetëm në shtëpi. Tu marr me këto gjërat këtu. Edhe kjo gjë që ndodhi e telefonit e vuri këtë bulën. Tani kemi vënë nusen që po fshim po lam pak, se unë lava një kapull me enë. Po shikojmë pak Big Brotherin, nuk e di sa do ta shoh, sa do... Se ndoshta shkoj edhe flej gjum, apo... Edhe... Ua, shikon ti? Kam haru robet. O, zot, kam robet për të nder. Mi që kujtova. O, kam për nder robet, tuna. Do i hap këtu në shtëpi, se... Nga që unë i ndej jashtë, te ajo pjesa aty ku është e imja, edhe nuk do t'i lej jashtë normale, do t'i lej këtu në shtëpi. Duhet të shkoj të ndej robat. Mirëmëngjesi njerëz. Mos jova unë. Ora është 4:30. Do zjej vezë që t'i ham të aeroporti ndoshta. Ti kemi me vete. Tani do drejtoj flokët, goca. Pësoj se kam të drejta nga që i kam farmrem, por pak do t'i drejtoj shpejt e shpejt. Në ndlojë dashuria. Dale, dale të ndronë mami Zoj. Shpejt që në vajti ora. Ku? Ku di ki goca mamit? Di ki të Shqipëria? O, Zoj, di ki në Shqipëri. Bravo Zoj, bravo ti. Di ki në Shqipëri, goca i me bukur. O dashuria i me ti. O e bukur. Di të vishë mami goqen mirë, se dhe ikim që kemi thotë. Dhe vesh mami mil goqen që është toftë rrugës. Tu, prit vesh mami. Prit. Prit të vesh mami goqen. Ktheu këtu, Zoj, të lutem tani. Zoj, të lutem, mama. Zoj, jo. Do vi papi. Hajde, vaj të vonë, Zoj. Ora, sa është ora? 5. Ora 5:30, mama. Vajtë ora 5:30. Vjen ai Xhaxhi tani do na marri. Ele Zoj akoma nuk është gati pastaj. Edhe thot ai Xhaxhi, "Ua, po Zoj, pse s'është gati?" Edhe do ta pastaj bërtet Zojt ai. I bërtet Zojt ai Xhaxhi thot, Zoj, që nga goqe keqe." Mama. Po, me jeta ime. Dale të vesh mami këto. Dale, me nga dale. Prit dhe kostumin. Zoj. Kavi. Mirëmëngjesi njerëz, ne jemi në aeroport. Edhe mbaron check-in-in e gjitha tani. Jemi për në fund. Ne kanë futur aty.
Achtung bitte, bisher gibt die Verspätung des Fluges W6409. Veçanta këtu, po hajnë. Jemi duke ikur. Të bësh një foto me Xhaxhin. Radiat Tirana. Jemi në avion edhe po presim të nisemi, po sistemojmë gjërat. I ka zënë gjumi Zoi. I dash për të pirë, nuk e di gjohem apo jo. Me këtë zhurmën këtu. 20 kufi ke pëtë. Që s'ke marrë? Me dhe të shurë. Po të si mora, të vetë në... Pa imësh? Nejse. I dash për të pirë Zoit momentin që unë ngritëm. Dhe tani po vazhdojmë rrugën, por për fatin ton të keq, ne nuk kemi asnjë dritare këtu. Që të kapim në pamje, jemi këtu tek emergjenca. Fiks më në... I bjen mes jemi këtu në vit? Ja. Që ke? Që patë? Po. Zoi u zgjua. E po rriqik të babi, se mami u pi. Si që gosh? E më. Ku po ikim ne? Ku po ikim? Në dritë. Ja, ma në tete shpedole ati. Vaj shpedole. Jo me bidoni, me dorën poqë. Erdhëm. Tani jemi duke shkuar për në shtëpi, goca. Mbushja u krye me sukses. Okej. Në numrin kaq. Shiko sa giga dhe sa ke. Tani do ikim në shtëpi. Zoi shqyr zotit mirë, na fundi filloi pak, nuk po rrinte se donte të kapte se dilet, jo njerëzit edhe, por ajo e shumta kaloi mirë, shqyr zotit. Ato të veshëve nuk i mbajti fare kufjet. Kur zbritëm doja t'i jepja për të pirë, nuk rrinte, se donte që të shikonte, të loste me ato të vetat. Edhe, por shqyr, kaloi mirë. Veç i bë? Na, Zoi, Lida do të meket. Jo me mami, jo.